jemi duke ndjekur autoambulancën, siç e shikoni, aty brenda ndodhet Mirela Zefi së bashku me djalin e saj. Në fakt autoambulanca erdhi nga Tirana për të marrë nënën me djalin, e cila do strehohet sot në një qendër në Tiranë, por nga informacionet që ne morëm mësuam se Mirela ka qenë izoluar së bashku me djalin për 2 vite në kryeqytet në Tiranë, e ka ndruar shumë banesa në zona periferike të kryeqytetit, ka qenë izoluar, djali nuk e ka regjistruar në shkollë, qoftë edhe online. Kemi mësuar se Mirela shumë pak ka dalë në Tiranë me djalin e saj, ndërkohë imazhi i Bledit ka ndryshuar totalisht, ku ai ka rritur flokët. Ishte e vështirë të bësh identifikimi i tij dhe mësuam se edhe ushqimet, edhe ujin, Mirela gjithçka e prostiste online, vetëm mos të dilte dhe të identifikohej të njëjë nga qytetarët, pasi historia e familjes Zefi u bë publike në emisionin Pa Gjurmë, ku një pjesë e mirë e qytetarëve e ndoqën emisionin dhe e njihnin mirë këtë histori. Ndërkohë ne do ta ndjekim autoambulancën për ta shoqëruar deri në qendër, aty ku do strehohet Mirela së bashku me djalin. Merr fund saga e zhdukjes prej 2 vitesh. Gjenden nën e birë Mirela dhe Bledi Zefi. Këtë të premte, policia ka ndaluar 35 vjeçaren, bashkë me të miturin në banesën në zonën e Laprakës në Tiranë, ku fshiheshin prej kohësh. Nën vjeçari humbi gjurmët bashkë me nënën e tij Mirelën më 16 gusht të vitit 2019 nga Amerika, kohën në të cilën sistemi TIMS zbuloi se të dy kishin hyrë në Shqipëri. Më shumë se një vit, Pa Gjurmë kërkoi dhe verifikoi në teren mjaft informacione, që mbërritën në shumë prej puntatave, por dëshmia e fundit e një personi që kërkoi të mbetej anonim dhe adresën e sakt ku fshihej prej kohësh 35 vjeçaria me djalin e mitur. Imazhi tani shëmi 9 vjeçarit tuajse nuk njihet, një djalosh me flokë të gjata dhe i trembur, duke qarë në momentin kur policia ka trokitur në derën e shtëpisë private që ishte marrë me qira nga nëna e tij. Ky është momenti kur policia ka hyrë në banesë. Dhe ky është 9 vjeçari me nënën, e cila me sa duket nuk e ka pritur këtë moment. Bashkë me të birin jetuan të fshehur. Ajo e lati rriteshin flokët duke e veshur si vajzë, ndërsa shumë herë ndryshoi vendodhjen sapo mësoi se kërkohej në program. Të dy janë shoqëruar në komisariatin numër 6 për t'u marrë në pyetje. Mirela dhe Bledi Zefi, nën shoqërinë edhe të një autoambulance, kanë udhëtuar më pas në Shkodër, atje ku familjarët bën edhe denoncimin për zhdukjen e tyre. 2 vite më parë. Ndodhemi në komisariatin e policisë së Shkodrës, ku në këtë moment do dalin nga dyert e policisë Mirela Zefi së bashku me djalin e saj 9 vjeçar Bledi Zefi, të cilët janë marrë në pyetje nga oficerat e policisë në praninë edhe të psikologës. Tashmë nëna me djalin do të strehohen në një qendër ku do të jenë të sigurt deri në momentin që do të mbërri babain nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për të vazhduar më pas të gjitha procedurat. Ne do të vazhdojmë të ndjekim me kamerën tonë edhe në momentin ku do të strehohen në një qendër këtu në qytetin Shkodrës. Me urgjencë, pasi ka mësuar këtë lajm, babai i 9 vjeçarit, Marin Zefi, ka prerë biletën nga Amerika dhe mes ditën e kësaj të shtune ka mbërritur në Shqipëri. Një lajm i mirë që na gëzoi jo pak, pasi prej kohësh Pa Gjurmë ishte në kërkim. Pa kohë më parë, stafi siguroi edhe një numër telefoni në emër të 35 vjeçares Mirela Zefit, e cila linte zilen të binte edhe nuk përgjigjej. Pas kësaj pati dhe një reagim nga prokuroria e Shkodrës, e cila sakaq nisi me Pa Gjurmë bashkëpunimin. Shqiptarja nga Shkodra me shtetësi amerikane, Mirela Zefi krejt papritur, u largua nga banesa e saj në Amerikë, bashkë me të birin më 19 korrik të vitit 2019. Fillimisht mori një banesë me qira pa i dhënë asnjë shpjegim bashkëshortit të saj, Marin Zefit, por fill pasi u njoftua nga gjykata, për të paraqitur më datë 22 gusht të vitit 2019, lidhur me kujdestarin që kishte kërkuar bashkëshorti ndaj fëmijës, Mirela merr djalin dhe largohet me njëherë, një javë para se të zhvillohej seanca gjyqësore. Ajo u shpall në kërkim dhe nga autoritetet amerikane, ndërsa për afro 2 vite, gjendja shëndetësore e Mirelës nuk ishte e mirë, pasi kishte shfaqur probleme të theksuara psikologjike. Me frikën se dikush do t'i rrëmbente djalin, do t'ishte vetë ajo që për 2 vite humbi gjurmë duke u fshehur në Shqipëri. Do jemi të hënën live ora 15 për të përcjellë gjithë këtë ngjarje dhe për të mësuar edhe nga publiku se si u gjend Mirela me djalin e saj.